Kur kanë kaluar 9 muaj nga ky moment kur Ervin Saliani është vetëdorëzuar në policinë e Tiranës për masën e dënimit me një vit burg, ish-deputeti kërkon lirimin. Në seancën e zhvilluar në Fier, avokati i tij Ledio Brahu argumentoi se ligji parashikon dalje nga qelia kur personi ka kryer 2/3 e masës. Megjithatë, për shkak se institucioni i vuajtjes së dënimit nuk kishte dërguar raportin e vlerësimit, trupa vendosi rimbledhjen të hënën. Sot ishte seanca parë. Nuk kishte mungonte raporti vlerësimit nga JVP-ja Fier, kështu që u shty seanca me disa ditë për ditën e martë, në mënyrë që JVP Fier të sjelli raportin lidhje me kërkuesin zotin Saliani. Ne bëm relatim në kërkesës tonë. Gjithë argumentet, si ato që kanë të bëjnë me elementin objektiv, pra ajo që ju thatë kalimi i kohës i 2/3, si dhe për elementin subjektiv që ai plotson gjitha kushtet për ta përfituar lirimin me kusht para kohë. Tani ne kemi qenë gjithmonë të ide se ai nuk duhet ishte fare aty, por këto kushte tashmë do duhet të bëjmë këtë kërkesë, do duhet të ecim me këtë kërkesë. Saliani u dënua me 1 vit për shkak të dosjes Babale, ku u akuzua për shpifje në dëm të ish-ministrit Xhafaj dhe vëllait të tij. Opozita e ka cilësuar vendimin politik, duke shtuar se Saliani nuk bëri kallëzim në prokurori.